fshati Smrekonis në komunën e Vushtris, fshat ky i cili gjatë 8 viteve sa e kanë të instaluar rjetin e ujësiecit, patën ujë vetëm 4 ditë, atë në verën e kaluar. Para 8 vite janë montuar gjithë instalimi i ujit, mirë por ujë nuk kena. Për 8 vjet, 40 vjet, në verën e kalume, këna pasat ujë. Komuna arsiton me ata se gjoja se pumpat nuk po bojnë. Na, si qytetarë, jem në halën e madhë. Në vitin e kalume, fëmija u shkua ka pi ujë prej burimit, prej që i marën prej pusit, u duft me shkua të mjeku, ndikon një avdet, pej në barqitje, toge, këto problemet të fëmijëve që ka pasë, që s'ka ditë fëmija u shku ka pi. Uji da më ngërë shumë, nuk është i regullë të kërë, dhe me të vëtetë nuk ka jetë pa uji më të rejme. Tu ka pengesa, ka, nuk po dim ka u është pengesa. Më si e si funksionian, në të nujtë kam plet, rezervuar të plet uji, kërkine është jënë cive të gjitha, edhe nuk kemi ujë bërë. Ky fshat numëron rreth 450 familje, të cilat ujin e pijes, po e sigurojnë duke e birë, e kjo është duke u kushtuar financiarisht. Kemi pasë edhe si asë para lufte, edhe ujë s'kemi pasë, herë e dytë, mas luftë, prap ujë s'kena. Nuk e di çka është ka bëhet. Si furnizoheni me ujë pije? Pej puseve. Ujë nëse ujë në pije se blejmë me pijma, ma... Kështu për tjetër për i puseve.